Gjenden lehtësisht të rebimët që qëhtësojnë dhimbjet e artritit reumatoid. Disa bimë mjekësore me efekt anti-inflamator mund të ndimoj në qëtësimin e dhimbjeve të artritit reumatoid, me gjitha të është e rëndësishme të njohësh efektet ansore të dozave që duen marë. Qëfar është artriti reumatoid? Artriti reumatoid AR është një sëmundje autoimune që shkakton dhimbje dhe përkisim të artikulacioneve. Shpesh prej këtë dy anët e trupit dhe zhvillohet në mënyrë progresive kur godet një artikulacion mund të përfshi edhe atë të, të anës tjetër. Për shkak të përparimit të simptomave sëmundja konsiderohet kronike. Në fakt, për shumë pacient mund të ndimoj të aktivitetet e tyre të përdiqme. Dhimbja gjithashtu mund të manifestohet me ndërprerje me episode lehtësimi dhe dhimbje të forta. Simptoma artritit reumatoid. Simptomat e artritit reumatoid mund të jenë të lehta ose të rënda në varsit të stadit të sëmundjes. Diagnostikimi në kohë mund të ndihmojë në parandalimin e simptomave të dhimbjes akute. Në çdo rast, edhe nëse dhimbja zhduket, këshillohet të konsultoheni me mjekun. Manifestimet klinike të patologjisë përfshin dhimbje në kyçe, në njërin ose në të dy anët e trupit, inflamacioni i artikulacioneve, ngurtësi, humbje funksioni të artikulacioneve lodhi e zgjatur, bimët që e qetësojnë e artritit e reumatoid. Aloe vera. Aloe vera është një nga bimët mjekësore më popullore në trajtimin e disa sëmundjeve. Njihet që nga kohët e lashta për përfitimet e saj nutricionale është një ilaç alternativ për shqetësime të ndryshme. Për këtë arsye, aplikimi i xhelit të gjendur në brendësi të gjetheve të aloe verës ndihmon në qetësimin e dhimbjeve të artritit e reumatoid. Gjithashtu stimulon qarkullimin qarkullimi dhe përndalon disa shqetësime të lëkurës si psoriazis dhe allergjitë të ndryshme. Si aplikohet? Merë një sasi gjeli aloe vera të nëzirë nga gjethja e eksajbime dhe aplikohet një atë në artikulacione për mes një masajji delikat për sëritën i këtëve prim gjdo mbrëmje për parë se të shkoni në shtratë. Gjindër për të qetsuar dhimbje të artritit të reumatoid. Një prej trajtimeve më të mira naturale për të reduktuar simptomat të artritit është edhe gjindëri. Falë për mbajtje së uh, gjigjerolit, a i ka një efekt anti-inflamator që reduktonojnë tjenë, ngurtësin dhe dhimbjen. Si përdoret, qaj është mënyra tradicionale për ta konsumuar këtë erës. Përgatitja është shumë e thjeshtë, një lu kafeje ginger, hidheni në një filgjan me ujtë të vluar, mund të apini 2-3 herë në ditë. Mund të gjeni edhe në form kompresash apo kapsulash, për aplikimet lokale mund të përdorni edhe vajnë e ti. Çaj jeshil. Edhe pse famën më të madhe ka për vetit e ti në dopsim që a jeshil, është edhe një burim i vlefshëm për të qetsuar dhimbjet e artritit reumatoid. Kjo fal antioksidantve dhe përbërzve antiinflamator që mbrojnë artikulacionet. Si ta përdorim, mund të konsumohet si pje ose në kompresa apo të aplikohet si vaj. Për dozën, duhet të flisni gjithmonë me mjekun.